certifikatat për leje me për armë mbajtje. Kjo do të arrit efektin në siguri, në përdorimin e armëve. Ne e bëjmë organizimin e vizitave apo kontrollave mjekësore për certifikatat për leje me për armë mbajtje ditën e martë dhe të mërkurë. Procesi shkon ashtu që persona që janë të interesuar të nënshtrohen kontrollave mjekësore lajmërohen në orën 1, marrin plot pagesën dhe pastaj nga ora 2 do të nënshtrohen kontrollave mjekësore nga 6 profesionist, specialisti orëllës, oftalmologu, mjeku familjar, neurologu, psikiatri dhe psikologu. Dhe mirë është duke shkuar si proces, interesimi është duke u rritur, dhe kjo mendoj është përpasojse për një periudhë të gjatë ky shërbim në kuadër të qendrës klinike universitare nuk është ofruar. Çdo kush që tenton ta kryejë një krim, spori mendon të ajo që nuk do të zbulohet. Prandaj, kur ti e ki armën, të evidentumë në disa institucione, dhe për qumë kështu në thoza, kur je normal, me certifikat mjeku, atër e rritë sigurin se nuk ke përdojrë ti kur e din që do të zbulohet. Kjo do të rritë efektin në sigurin, në përdorimin e armëve.